Ministre, dëshëroni të fjala për ju? Të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetarë, lejoni që të bëj një parashtrim të gjithë situatës së epidemisë COVID-19 që ka prekur vendin tonë, duke ju prezantuar të gjitha masat e marra deri në sot, dhe mbi të gjitha duke ju vënë përpara një ekspoze të punës tonë që jemi duke bërë deri tani dhe për çfarë jemi duke u përgatitur për muajt e vështirë pra që kemi përpara të dimrit. Do të kisha dashur shumë që sot të dilja përpara jush si ministre Shëndetësisë në një kohë paqeje, ku të diskutonim të tjera projekt ligje për zhvillimin shëndetësor, për diskutuar vetëm për ato çfarë krijon pra premisat ligjet e reja, reformat në shëndetësi dhe gjithë investimet që në fakt edhe pse në një kohë pandemie nuk i kemi lënë mangët, por e vërteta është se të gjithë e dim që po jetojmë në një kohë lufte. Dhe sot kam përgjegjësinë morale, ligjore dhe profesionale që t'ju bëjmë dije punën që kemi bërë deri më sot për përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19. Ajo çfarë dua që ju them është se kur ne mendonim se po kuronim plagët shumë vjeçare sistemit shëndetësor, dal nga një prapambetje prej dekadash, zvaritur dhe në përkëmbur. Në vitet e gjata tranzicionit, Shqipëria do pësonte dy goditje të mëdha, tërmetin e 26 nëntorit 2019 dhe pandeminë COVID-19. Dy sfidat jashtëzakonshme që na vunë të gjithëve në provë e sidomos sistemin shëndetësor. Vunë në provë dhe forcën e karakterit të gjithëve na. Falë ndërhyrjes me njëhershme, një menaxhim të suksesshëm nuk lejuam që pasojat e tërmetit shkaktonin një krizë humanitare. Ndonë se dhe pas një viti, vazhdojmë të shërojmë pasojat e kësaj tragedie që të rënditi nga themelet jetën e mira shqiptarve. Ndërsa COVID-19 vendos për para sfidave të mëdha të gjithë globin, Shqipëria ashtu si kurse çdo vend tjetër, edhe ata më të përparuarit në lëmin e shkencës dhe teknologjisë, punoj fort që në kryet herës për t'ju përgjigjur më shpejt çdo përgjigje e pra situatës që shkaktoj kjo epidemi. Ne kishim, kemi dhe do të kemi një mision për të përmbushur, ato të shërbimit ndaj qytetarëve, kudo ku ata janë. Fatmirësisht kjo pandemi nuk e gjeti shëndetësinë shqiptare në gramat e fundit, ashtu si kur se e gjetëm në 2013-ën, por ne po ecnim në rrugën e shërimit sistemi tonë shëndetësor, ashtu si kur se jemi duke e bërë edhe më sot ku vjojmë të jemi përballë një sfide me pandeminë e COVID-19. Në çdo fazë të kësaj pandemie, ku po përmbyllen 9 muaj sfiduet, kemi ecur sipas strategjive të hartuara nga ekspertët më të mirë në vend, në ndrejtim me një komiteti ekspertësh në udhëzimet e OBSH-s dhe në konsultim me institute ndërkombëtare të vendeve si Gjermania, Italia. Qeveria shqiptare është përgjigjur në kohë duke garantuar financimin e shpejtë për forcimin e kapaciteteve të sistemit tonë shëndetësor. 25 milion euro u vunë menjëherë në dispozicion të sektorit për kapacitetet laboratorike, spitalore, pajisjet me mjetet mbrojtëse për stafet mjekësore dhe shpërblime financiare për ta, mbështetjen me aparatura dhe terapi mjekimi si kudo në vëndet e tjera. Çfarë kemi siguruar? 4 laborator publik që kryejnë testimet dhe 134 epidemiolog në teren që gjurmojnë kontaktet. Rritëm 5 herë testimet krahasuar me muajin qershor. Kemi vendosur prioritet cilësin dhe efikasitetin në përgjigjen e testimit, duke gjurmuar, hetuar dhe po ashtu grupet më të riskuara, si që janë të smurët kronik, ata në spitale, mësuesit, punojësit shëndetësor, prioritet për testimin e shpejt. Jemi të vedishëm që gjithmonë ka vend për përmirësim dhe atë po bëjmë çdo ditë, duke rritur kapacitetet. Me përfshirjen e testeve të shpejta të antigenit që i presim brenda muajit dhjetor, synojmë kufizimin e mëtejshëm të përhapjes virusit.
bazuar në planin ton të vjeshtëdimrit. Siguruam vaksinimin falas ndaj gripit për grupet e riskuara për 368.000 qytetarë dhe nga dje kam rritur sasia e fundit prej 230.000 vaksinash. Çdo i moshuar, i smur kronik, grua shtatzën, mësues, pran mjeku të familjes, vaksinimi është falas. Filluam rimbursimin e paketës së barnave të trajtimit ambulator në banesë për qytetarët që kanë nevojë për terapi mjekimi, duke mbështetur kështu çdo familje, duke reduktuar kostot nga xhepi për terapitë mjekimit, duke disiplinuar terapitë nëpërmjet vëmendjes posaçme për çdo qytetar nga mjekët e familjes. Për 2021-shin, buxheti vetëm për rimbursimin e terapive me barna pra për ambulatorët do të jetë 1.2 miliard lek. Kemi rritur kapacitetet spitalore. 250 shtretër plus janë shtuar strukturave COVID për të përballuar situatën e vjeshtëdimrit, COVID-3 dhe COVID-4, duke e çuar në mbi 550 shtretër kapacitetin spitalor vetëm për trajtimin e rasteve COVID. Pajisëm strukturat tona me linjat të oksigjeni, duke siguruar që asnjë qytetar që merr shërbim spitalet tona të mos i mungojë oksigjenoterapia. Spitalet rajonale gjithashtu janë përgatitura dhe aty janë investuar në linja oksigjeni dedikuara, aparatura, ndërkohë që janë trajnuar në vazhdimësi stafet. Skenaret tanë përfshin kapacitetet për 1.600 shtretërish në gjithë sistemin për të përballuar këtë epidemi. Dyfishuam numrin e respiratorve, ventilatorve, pajisjeve në reanimacione. Punuam gjatë këtyre muajve për të punësuar mbi 270 punonjës shëndetësor të dedikuar për të shërbyer në spitalet COVID. 7 milion euro ka qenë mbështetja e deritanishme për bonusin special, 1.000 euro dhe 500 euro për stafet në frontin COVID. Prej vitit që vjen, për rastetin tonë më të shmuar, mjekët infermierët do të ketë rritje historike të pagave, 40% nga cila do të përfitojnë 18.000 mjekë dhe infermierë në të gjithë sistemin shëndetësor. Qeveria shqiptare është angazhuar me njëherë në financimin në përmjet aleancës Gavi dhe instrumentit COVAX për vaksinën anti-Covid. 3.9 milion euro janë parapaguar dhe vijojnë punën për të siguruar vaksinën për qytetarët tani, fillimisht me grupet e riskuara dhe kjo vaksin do tjetë falas si që ka deklaruar edhe kryeministri. Më lejoni të them dhe dy fjalë, në këtë sfidë mbar botërore asnjë sistem nuk ka qenë perfekt. Dhe nuk po them që edhe sistemi ynë shëndetësor po ecën si një orë zviceriane dhe ne jemi në pararoj, as pak, por nga ana tjetër nuk mund të hedh poshtë për pjekjet e vjetra mira profesionistëve tanë të shëndetit që me përkushtime sakrifit po përballen me armikun e padukshëm. Ne kemi ende shumë për të bërë për qytetarët, po punojmë natë e ditë për të siguruar shërbim shëndetësor. Sistemi ynë deri tani po i përgjigjet qytetarëve, po mban fal investimeve tek stafet tona dhe tek sistemi ynë. Nuk do doja të tregoja qytetarëve çfarë do të kishte ndodhur nëse s'do të kishim investuar 5 vite më parë në një sistem të digitalizuar të qendrës së urgjencës mjekësore. Kush mendon se e kemi patur më parë 127-ën, se kemi patur më parë autoambulancat me të gjithë aparaturat e disponueshme, gabuar, gabon rënd. Ne e kemi ndërtuar këtë sistem, pra sistemin e urgjencës kombëtare, fal vizionit kryeministrit Rama, fal punës të kolegut Beqaj dhe fal gjithë ekipit tonë të shëndetësisë, të cilët janë duke punuar çdo ditë sot e kësaj dite për të siguruar kujdes shëndetësor për qytetarët. Investimi në autoambulancat, mjekët, pajisjet, që asnjë qytetar të mos mbetet pa shërbim, nuk do të mungojë asnjëherë, ashtu siç kemi bërë deri më sot. Asnjë qytetar deri më sot nuk ka ngelur pa shërbim spitalor. Por nga ana tjetër, ne jemi të vetëdijshëm që ka ende vend për përmirësim. Ka shumë vend për të qenë të sinqert, akoma më shumë për të planuar që mundet që të bëjmë dhe më shumë. Dhe ajo çfarë po bëjmë është që po rritim kapacitetet e sistemit. Ndaj filluam me njëherë, si pas planit tonë të vjeshtëdimrit, përfshirjen e paketës bazë të rimbursimit për të disiplinuar terapitë e mjekimit, dhe më lejoni këtu të them që dhe t'i drejtohem me zemër çdo qytetari, mos ejani vonë në spitale, mos dëgjoni ata që flasin e thonë që mjekët nuk shërbejnë, që nuk ka shtretër, nuk e bojnë për ju, e bojnë për hallin e pushtetit të tyre, kanë hallet e bizneseve të tyre, nuk janë kujdesur për ju atëherë kur ju dha mundësia dhe e lanë shëndetësinë në gërmadh. Të dashur qytetarë,
sot nuk është koha për retorika boshe, nuk është koha të dëgjoni ata që nuk janë kujdesur ndonjëherë për ju, nuk është koha për ata që e lanë shëndetësinë të vuante dhe të ishte si një kufom, është koha për të besuar autoritetet shëndetësore, është koha të besojmë ekspertët, është koha të besojmë mjekët tanë, koha për të ndihmuar njëri tjetrin në këtë betejë të vështirë. Çka na duhet në këto momente është solidariteti, është përgjegjësia e shtuar qytetare për të zbatuar rregullat, për të shmangur kontaktet jo domosdoshme, për të mbajtur maskën, ruajtur distancën dhe higjienën. Faleminderit.